Edhe në rreth besimtarët musliman festuan Fitr Bayramin. Në Durrës falja namazit u zhvillua në pjesën e jashtme të xhamisë së madhe të qytetit, ku morën pjesë dhe shumë besimtar të huaj. Kryesisht emigrantë ardhur nga vendet e lindjes së mesme, të cilët shkëmbyen urimet edhe me besimtarët shqiptar për një vit të begatë. Edhe në Elbasan, qindra besimtarë musliman u mblodhën në qendër të qytetit për të kryer ritualin e faljes. Njerëzit sikurse ato lulet çelin pranverë, çelin sot mbas gjithë të vitit të gjatë, vujtje, hidhërime dhe njëkohësisht angazhimesh për të përballuar veten dhe gjithçka që rrethon me këtë sëmundje kaq të tmerrshme e cila paralizoi gjithë njerëzimin. Gëzuar për shumë vjet, Bajram mirë, festë për musliman, për gjithë musliman. Aza Allah në pranoft për agjerimin, për gjithë ibadetin, gjithë mujë Ramazan. Qëtë një vit i mbarë dhe një vit i dashuris dhe i paches më bisnesh. Ceremonia u drejtua nga mjeftiu Agim Duka, i cili uroj rikëthimin sa më shpetë në normalitetit. Lutë tonë sot do tjenë për gjithë ato njërës që u sprovuan me kësë provë të pandemisë, ku dikush u largon nga kjo botë dhe ne kërkojmë tek Allahu Azza wa Jalla që ato të na shërojë në mëshirën e tij. Ndërkohë në Korç, namazi u fal në pjesën e jashtme të xhamisë së Ilias Bey Mirahorit. Allahu Akbar. Lu Zotin inshallah t'i ketë pranuar agjërimet, veprat e mira që bën këtë muaj dhe ky Bayram t'i ketë gjetur sa më mbar dhe sa më mirë në të gjitha familjet tona. Jemi të gjithë sot për të dhënë mesazhin e dashurisë, për të dhënë mesazhin e mirësisë, për të dhënë këshilla për të bërë më të mirë me njëri tjetrin, me familjet tona, me shoqërinë. Ju uroj të gjithë besimtarëve musliman gëzuar Fitr Bayramin, Allahu ja pranoft agjërimin dhe veprat e mira. Në Berat namazi u fal në pedonalin e qytetit, kjo për shkak të respektimit të masave anti-Covid. Gëzuar Bayramin të gjithë muslimanëve. Kundoj që ndodhe. Gëzuar festën e Bayramit, varësi kudo që të janë, edhe inshallah Zoti ja pranon këtë muaj agjërimi. Për gjithë besimtarët e Beratit dhe kudo që janë në Shqipëri dhe në mbar botën, një Bayram të mbar dhe sa më shumë lumturi në zemrat e tyre, në familjet e tyre. Për gjithë vëllezërit tanë besimtar, Allah të ketë pranuar adhurimet e muajit të Ramazanit dhe kalosh një ditë sa më të gëzuar. Urojmë të gjithë besimtarët musliman të gjithë botës gëzuar Fitr Bayramin. Gëzuar Bayramin varësi dhe qoftë viti i ardhshëm më i mirë se ky që lan pas. Fitr Bayrami u festua dhe në qytetet e tjera të vendit.